Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Bedri Hamza tha se u bë një javë që kur u shpall vendimi për dënimin e të akuzuarve në rastin Syri i Popullit dhe ende nuk ka reagim dhe distancim nga lëvizja vetëvendosje. Tani më që akt akuza është provuar dhe aktivist të vetëvendosjes si Sadri Ramaboja tashmë janë dënuar, është bërë e domosdoshme që lëvizja vetëvendosje të reagojë duke u distancuar nga kjo organizatë terroriste dhe duke dënuar veprimtarinë e saj. Sipas PDK-s, heshtja e vazhdueshme e lëvizjes vetëvendosje nuk bën gjë tjetër përveç se legjitimon aktet terroriste të organizatës Syri i Popullit dhe vërteton lidhjet e ngushta familjare mes kësaj organizate dhe lëvizjes vetëvendosje. Akoma më alarmante është mosdeklarimi për këtë çështje i kryetarit të kuvendit të Kosovës, që vjen nga kjo parti, zotit Glauko Njufcës, i cili është një nga ideologët politik të kësaj organizate. Si mbajtës i njerës prej pozitave më të rëndësishme të shtetit të Kosovës, a i ka detyrim moral dhe institucional që të sharoj opinionin publik për implikimin e ti personal me këtë organizatë. Gjatë ditës kemi kërkuar një reagim nga lëvizja vetëvendosje lidhur me akuzat e PDK-s për organizatën Syri i Popullit, mirë po zyrtarët e kësaj partije nuk kanë kthyer përgjigje.